Kryetari i VMR DPMNE Sa Christian Miskovski është i bindur që koalicioni Maqedonia Yte, të cilën e drejton partia e tij, do të jetë fituesi absolut i zgjedhjeve parlamentare dhe presidenciale. Miskovski është shprehur bindur se do të arrijë të konsolidojë 61 deputete dhe shton se për partner koalicioni e preferojnë bllokun opozitar shqiptar të mbledhur në koalicionin Vlen. Si koalicioni Maqedonia Yte ne do të jemi fitues absolut. Sot nuk do të mund të projektoja se sa. Me siguri do të ftojmë një partner të koalicionit pikërisht për këto arsye që po flasim për të drejtat e përfaqësimit të bashkësive më të vogla etnike. Kjo është fjalia ime që dyert nuk mbyllen asnjëherë në politikë dhe kështu është. Por prioriteti ynë është koalicioni me opozitën shqiptare. Për koalicionin e mundshëm me Bëdin, Miskovski theksoi se dyert në politikë nuk janë asnjëherë të mbyllura për harmonizimin e politikave të caktuara me opozitën shqiptare, siç janë ndryshimet kushtetuese. Shpreh se nuk është biseduar ende, për momentin janë të orientuar në fushatat edhe për zgjedhjet presidenciale edhe për ato parlamentare.